Pritej një përballje spektakolare dhe ashtu rezultoi të ishte, por supersfida javës së 21 në Super League mes Vllaznisë dhe Partizanit nuk ka pasur fitues, pasi 90 minutat në Loro Boriqi u mbyllën me shifrat 1-1. Fillimisht rrugën e rjetës e gjeti Maget, por kryeqytetasit, ndërsa Vale e barazoi me penalti. Për Shkodranët kjo ishte ndalesa e parë pas 7 fitoreve rradhazi. Po mbas rezultateve të fundit sigurisht se dëshirojshim fitoren të gjithë ne, veçanërisht futbolistët. Edhe tash në teshtore i pash pak dëshpërum, por me gjithat një rezultat që neve në lenë në loj pa marë parasisht se është e barazim, sepse fundit kemi lujt kundër të kampionit aktual, ekip kvalitative që e tregoj edhe sot në loj. Sa i përket lojës, mendoj se në mungon të qarkullimi topit, ndoshta ma shumë që mos e lejoshim kundërshtarin të na krijojë çato raste që i patëm, megjithëse patëm edhe ne raste që nuk i shfrytëzuam. Në pjesën e ditë, ndoshta vetvetiu ekipa u tërhoq. Sigurisht se nuk duhet kjo të na ndodhi edhe nuk do ndodhi në të ardhmen. Them që nuk ishim të kënaqur sepse u padë në momentet e fundit ne fillojmë duke sulmuar dhe duke qenë gjithmonë ne më shumë kërkim të fitores. Dhe kërkuam fitore, nuk ishim se ishim të kënaqur, sidomos në fund, patjetër që loja ka situatat e veta, njëri merr frerët një ekip, njëri tjetra, duke qenë se edhe janë dy pretendente, por duhet të pranojmë verdiktin e fushës. Një pikë që tek Vllaznia nuk la asnjë shije të mirë, pasi kapiteni Balej nuk e fshehë se kërkoi fitoria. Realisht vlerësimi dhe dëshira ishte e madhe sot që te vazhdonim në atë curi rezultatesh pozitive që kena pas, sot gjithë pritshim në fitoren e 7, nuk ja arritëm, por përballë kishim në Partizani një kundërshtar serioz që sigurisht na bani të vështirë këtë ndeshje dhe ndoshta deri diku një pikë nuk lëdha shije të keqe në fund. Por një ndeshje luajtën përballë tifozëve tanë si rrallëherë Loro Boriqi i mushur dhe plot besim në fitore, gjë që sa arritëm, por që kampionati është i gjatë, ka shumë ndeshje, duhet shohim në ndeshjen e rrallës. Ndeshjen e sotme mund ta quajmë deri diku një frenim pas atyre rezultateve që kena pas. Gjithë vëmendja është ndeshja Laçit. Laçi është kundërshtar serioz, mund të them kemi pas vështirësi kohët e fundit, sidomos në fushën e tyre, por për objektivat që kemi, mendoj që jemi gati të mendojmë vetëm fitoren. Përsa i përket klasifikimit, në tabelën e superiores, Partizani vion të mbetet në vëndin e 2 me 36 pik, ndërse Kuqe Blu të Vllaznisë ndodhe në vëndin e 3 të tabelës me 33 pik, 3 më pak se Demat kryeqytetas dhe 3 më shumë se Bardhe Blu të Tiranës.